Kësaj feste të madhe nuk I mungojnë kurse si shkrimtarët. David Boseta, përshëndetje dhe falemnderit për kohën tënde. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën dhe ju komplimentoj si gjithmonë gjeni kohë për ne, për artin dhe për gjithçka të bukur që I shërben këtij qytet. Kur bërt fjalë për fund vitin, sigurisht ne televizionet mendojmë se çfarë gjërash duhet të afrojmë afër vetes për ta bërë sa më të këndshëm këtë fund vit për ta mbyllur sa më ëmbël vitin 2021. Andaj shkrimtarët janë një ndër pjesët e mia të preferuara, sigurisht edhe jam shumë e lumtur që do të kemi mundësi të t'ju kemi pjesë të Aron Festash. Si ka qenë ky vit? Ky vit ka ato luhatit e veta. Shpresojmë që ta lëmë mrapa edhe të harrojmë sepse kemi nevojë me harru shumë çka na ka ul pak moralin. Të shpresu që jena në ditë mëlaja të fesave, të shpresu të bekimi krishtlindjeve, të besu të një ardhme më mirë, shpresoj dhe besoj që do të kemi përpara një vit më të marr edhe më të begat në gjitha fushat. Le të shpresojmë. Unë falenderoj shumë për këtë urim. Ai përmendim dot tre gjëra të bukura që kanë ndodhur gjatë këtij viti. Në zhanin personal besoj që në rrallë parë është shkollimi dhe gjetja e të ardhmes të fëmijëve të mi, aty ku ato kishin dëshirë, edhe për mosh një arritje, sepse suksesi tyre normalisht është knasia më madhe për ne si prind. E dyta, besoj që mërënda pak ditve do t'i japë Shkodrës një libër të ri, edhe për ne shkrimtarët është një gëzim në vedi. Edhe për ne lexuesit, më beso. Ju falenderoj për këtë pjesë. Edhe e treta, unë besoj të shpirtit të krishtlindjeve dhe besoj të begatia. Kjo është dhurata më e madhe që mund të jetë, një e ardhme edhe një fund vitit sa më I begat, me hap rrugën një vitit edhe më të madh për gjithë ne. Më shumë po flasim për dhurata. Ne duhet falenderojmë librari Ora e Shkodrës që do të bëj dhurata për shkrimtarët. Ju na dhuroni gjithmonë libra shumë të bukur, na dhuroni vargje frymëzuese, na dhuroni copëza shpirti. Edhe ne duam t'ju dhurojmë diçka simbolike. Ju falenderoj shumë. Kjo nuk është simbolike sa bën pjesë për respektin që ju gjithmonë adhuroni. E pranoj me kënaqësinë më të madhe. Është kënaqësia jonë më e madhe. Falenderoj dhe të uroj një vit sa më të mirë e sa më të këndshëm. Faleminderit për ju, urime e gëzuar për gjithë shqiptarët.